Vendet e rezervuara për ta mbetën të zbrazura. Këshilli gjyqësor prokurorial nuk dërguan fare përfaqësues në takimin e parë të grupit punues për procesin e vettingut, pasi nuk po pajtohen me ndryshimet kushtetuese të parapara në koncept dokumentin që u miratua në qeveri, duke potencuar se nuk ka dilema më se ky proces do jetësohet. Kryeministri Kurti u bën thirrje KPK-s se KGK-s të përgjigjen pozitivisht ndaj kësaj reforme. Do të doja të potencoj rëndësinë e bashkëpunimit institucional dhe kushtetues me sistemin gjyqësor dhe atë prokurorial, pasi që përgjigja pozitive ndaj reformës, sidomos nga ky sistem, do të tregonte maturi dhe vullnet për reformat të cilat drejtësisht do të sjellin rezultate, pavarësi, profesionalizëm dhe besim. Ftesë për diskutime lidhur me realizimin e këtij procesi mjaft të rëndësishëm për sistemin e drejtësisë morën edhe partitë tjera opozitare. Ministri Haxhiu bëri të ditur se vetëse kanë marrë përgjigje pozitive nga Komisioni i Venecias lidhur me mënyrën e realizimit të vettingut. Këtu koncept dokumentin e kemi dërguar edhe në Komisionin e Venecias. Kemi marrë përgjigje pozitive që i njëjti koncept dokument me opsionet të cilat kemi ndjekur do të trajtohet dhe do të na vijë përgjigje nga Komisioni i Venecias. E po ashtu uroj që karigat e shbrasta të mos jenë në takimin e radhës. Mirë po vërejtje serioze për këtë proces u dha në raportin e progresit të Komisionit Evropian për Kosovën. Edhe shefi BE-s në Kosovë deklaroi se vettingu duhet të jetë mjeti i fundit që duhet ndërmerret pas dështimit të gjitha reformave tjera në sistemin e drejtësisë. Mekanizmat ekzistues kanë dështu me e matë performancën, logarithanjen e me bo disiplinimin edhe të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Ka më shumë se një dekadë. Për këtë arsye, marë për arsyesh dështimin e këtyne mekanizmave, ne kemi arë drejtë propozimi për vettingun, sepse po të ishin efikas këta mekanizma, ne nuk do të kishim farë nevoj për proces të vettingut. Kritik tjetër nga Bashkimi Evropian ishte edhe se procesi vettingut mund të përfundoj pas sukses, sikurse në Shqipëri, por shefi kabinetit në Ministrinë e Drejtësisë thotë se kanë analizuar me kujdes gabimet e shtetit shqiptar. Ajo që ka bërë Shqipëria është që e ka mendu këtë reformë për individ caktuar dhe e ka fillu dhe e ka vazhdu ndoshta pa një plan të mirë në afate. Dhe si pasoj, kemi pasur institucione jo efikase. Nëse realizohet siç planifikon qeveria, procesi vettingut për 5 vite do kushtoj 18.358.000 euro.